Sot jemi njoftu për një ndëmtim të qenës komunitare të lagjës Maglula, që i përket rajonit nr. 5. Dhe pas verifikimit në teren, na rezulton se aty ka pas një tentativë për, ma mirë me thënë, për gabitje se sa për ndëmtimet, pra duke prishur edhe rrëthimin e qenës komunitare, gjithashtu dhe duke prishur dhe dhejën hyrësi nga mrapa objektit, por që ka me në tentativë, pa s'ka rritë për më futë me anë gabitësit në objekt. Kjo është një rast i përsëritur, është ndoshta hera e tretë që ndodhin gjëra të tilla në këtë qenë komunitare. Të di pashtëtirje policisë që të veprojnë në verifikimin të sepse është një rast i përsëritur. Gjithashtu do të di pashtëtirje edhe komunitetit që të kontribuojnë sa më shumë që ti të mundën në rrujtjen e asaj qenë komunitare, sepse ajo është në shërbim të ati komunitetit, që afron disa shërbime për vetë lagjën aty. Gjithashtu, këtë raste, Bashkia Shkodër është dëmtu disa herë, edhe në objekte tjera, këna pas raste që janë ndjekur kontenjerët e mbetjeve, dëmtime shtyllash, elektrike, ndoshta edhe disa raste edhe në Lulishje kena pas dëmtime, edhe herë do t'i bashkë atyre komunitetit që të ndihmojnë sa ma shumë Bashkinë Shkodër që ta majnë këtë shërbim që ju ofrohet, një fjallë banorëve,